kena i fije adetarizmin ton, ne kena në gjake, dhe shumë e fështirë dhe për fëmijët ton mi përcjell për jashtë, o dashka. Këtë popull është të vujt, do shta dhe për bukën e gojës. Në Shmeria, drejtësia dhe asnjë vend nuk morë pa zonën duj. Kërkojmë shtetin duj që nesër gjithë bashkë ta qeverisim e të vendosim për këtë qytet. Unë do të jem kryetari i bashkisë Shkodër, me ndihmu zonën duj dhe me keni përkushtuar për ju. Ne gjithë bashkë do t'i dalim zot qytetit tonë. O zot fitash. Kërkojmë shtetin duj. Do ta kish. Shkolla fiton përgjegjësi e madhe. Më ndihmu hallet e tyne. Unë jap Shkodrave përkushtimin tëm në Shmerinë dhe sakrificën tëme dhe drejtsinë tëme që çdo gjë më vendos tan bashkë. Puna si na shefton tonight. Vetë tonight hina. Ja, ja, s'kina punë. Më mirë nëse. Inshallah, inshallah, për këtë rinisje për ni o po puna. Ta bëjmë zoti mora dhe fitore. Rim, rim, inshallah, fitore, inshallah. Si e kalon? E meriton. Ne kërkojmë shtetje. Normal e ke shtetin. Falenderoj shumë. Respekt. Dyrët e bashkisë nesër janë xhil për ju e për çdo qytetar të Shkodrës.